Nuk mendoj që dhe të ndryshan që si shpër shkojnë gjërat, shihet rapimi, gara, në kushtet. Pak, sa për sfi e faqe me habit, dhe korakit të shkaboj, në në esens, s'ka në shumë. Bile unë e mendoj që pas këtër zgjedhjeve të kvalit, këmë me pasë në zgjedhje tjera. Si të thënë, shumica është në opozitë. E shofim. Me që se nuk jom ka mendoj shumë në këto gjërë. Se... Kër i shaf që kërësisht bëtë në fëtë përpushtet. As pak në aspektin e interesën në madhore të mosë. Atëherë edhe vetë me tim tërhekë, me që më shqeqoj si kur në qërë të që shqeqoj si një fërë. Se tani janë njëzit tonë, maherët i kishim të ujë. Isha tonë. Në shef që ma shumë përpojnë për pozita partijatë, gjithësisht individuale. Këtush, sigurisht do t'jen një kur tjetër, në mirë, do t'me ka një kur, desa t'pjekë në gjërët, desa t'vinë forësa treja, që mëndojnë, a në timit para partë, dhe me përëndit. Ndryshime, se që e praktike e vjetër, dhe me më vazhdojnë, po e s'me lëvë. Pa një mu, nëse të vëndë të shalëtë. Mas pari dëshiroj sukses në fillimin e këtë një fushatës edhe për zidhët të limonje. Une, si që i për i thomë, nëse vazhdojnë me alazën dhe përbashkë, vetë me premtime, su ku tëri me tash, une nuk besoj që kjo vlerë për të gjithë. Por nëse me të vërtit dojnë dhe kanë për një me, një zidhë të një me, probleme të jenë të zidhëshme edhe të zidhë. Eventualisht është një problem që nuk ka zidhë, nëse konstatuar se s'ka zidhë, edhe ajo është zidhë. Mi gjitha, slogani i gjithve për mungu kështë e mesjanë ma i drejtë dhe nëse ka për një me, është funksionimi i rrenit dhe digji. Nëse funksionon rrenit dhe digji, këtë problemet zhjithë. Ky që njëni i gjitha problemeve dhe gjitha të këshjeve, është mos funksionimi i rrenit dhe digji. I lësë të gjitha vëpartive që të premtojnë para publikit dhe para opinionit që ka me funksionuar rrenit dhe digji. Rani dhe ligjë më funksionuar edhe për bërlon, edhe për ujë, edhe për ujë, edhe për ekonomikë e formale, edhe për shëndetësi, edhe për arsen, edhe për krejtë. Nëse funksionuar rani dhe ligjë, ligjë të kjena të mira, po ato nuk të respektuar. Nëse premtojnë, ato është problemi mshallur, që te mbajnë këtë premtim, te dhonë këtë premtim, nëse nuk e dhonë këtë premtim, që është shumë i thjeshtë, fjallë, bosh e bujë, folë sa të duash. Po, une i lusë që të gjithë për gjesit të dhonë premtimit, do të funksionon rani dhe ligjë. Ndryshime nga zjedhe të lokale që të përmohen. A di qa presë? Diris ta shke murta, ta shvje kurta, për popull kur gjo. Ta veç për ratojnë akraballukun e vetë, qëre rinia ka hikun ka jelëshojnë venin.